Teatri Rubeira ve ka pritur sot në mbrëmje dy dokumentarët premier të regjizorit Sajmir Kumbaro, një informacion mbi sëmundjen e sida si apel ndaj rinisë në Shqipëri. Ky ka qenë mesazhi që ka përcjell dokumentari Mëso, dëgjo, jeto. Mendoj që duhet të jepet në një auditor më të gjerë, që mesazhi të jepet rinisë më i gjerë, ata të marrin mesazhin më të mirë. Është një mesazh për të gjithë ne, për të gjithë të rinjt, të cilët kanë vërtet nevojë për të tilla dokumentare, pasi mungesa e informacionit është ajo që sjell këtë fatkeqësi. Ajci. Mund shihet, mendoj, është edukuese është. Ndërkohë që dokumentari i dytë Atje kam lindur, atje do vdes ka përcjell dëshmitë e gjalla të popullit të Kosovës të vendosur në Shqipëri një vit më parë.